është bërë proces, do thot, pronësia, prej pronës shtetit, tek individi. Që kë individi që ka hiqë ato për mes një deriqke në 159 metra katror, sot ushtron veprimtarin prej dikun 840 metra lokale afariste, edhe së fillimisht ka qenë një restoran që ma vonë është bërë depo e materialit në piesën e prapme, kreqa e hapsirë është e Ministrisë e Bujqësis, a i delë thot, qërë mërë ku e kom në fletën poseduse, i kom 159 metra katror. Gjukat unë e kom denoncu, i kom dërgu kretë materialit. Vendim, është shumë interesant, ku marr vendim për lirimin e pronës. Ditën që ku marr vendim për lirimin e pronës, të nesër në gjykata ka marr mas të përkohshme. Që kjo kon tema që unë kom dash me nxit në atë objekt, e tash sa i përket çështës së AK-s, AK-ja ka pas. Se ke pas problem me ministrin kur është lokale apo ku është infiniti? Po çato dhe është ajo pjesë që ajo hapsir. Nuk ka baja me objektin alon. Se të konsulton te ministër, kush ka dhënë sekret ka dhënë shumë sinqerisht. Ka se ke dalë me një post me edhe me një qendrim publik kështu se kom pasur edhe kërcënime nga kush ka dhënë kush? Media, unë nuk e njo emrin ati personi, po është prezentu si zëvëndës i AK-s. A i ka dolë, ka thonë, hajde trim se na të presu me tradita, me to e dinën e gjuën, duga gjina, se që ka nërgumëdën e jo, po se qoj kryët hiqë për kërkan, asë për ato, asë për njëri gjallë. Qështja është kësisoj, AK-ja ka funksionu dikun që ato me gjasë derin vitin 2018 pa asë një centë. Në vitin 2018 ka nënshku një kontratë në një hapsi... A me gjasë ministra nuk flitet në publik. Po s'kas një evidencë në ministri që është gjërbon. Jo, me gjasë ministri nuk fletë. Ministri fletë me fakt. 2018 është kontrata që e ka lidha AK-ja me 980 metra katror me një qmim prej 2000 diçka euro. Në ndërku, une nuk këm pas një interesim për me largu AK-n fakti që është parti opozitare. Po ju këm thonë që gjithë shkja hapsir për juve vlerësoj ekipës që e këm delegu me negociu se negocionet direkt, ju këm thonë që ne vujmë në Ministrinë e Bujqësisë për hapsirën. Na s'kem edhe jena me qira, edhe vujmë për hapsirë. Kom thonë që letë lirujnë ata një piesë, po dhe nuk mundin me marë me 2 euro metrën, e ne, ministri, e kemi 17 euro metrën katëror që e paguim për qira. Kështu të tingloj pak si betej politike kjo? Është, veç ta, ka fundi jam. Edhe komisioni e ka vlerësu që prej 2 euro bëhet 8 euro. 4500 euro, a, këja i ka pagu vetëm 3 mundë. A ma atë befasoj Haradine kur ta po shkus kontrolë? Po nuk menoj që ka pas zgjidhje tjetër, por megjithatë ka shumë edhe me qendruj heshtën, unë vlerësoj thash veprimet ka pas zgjidhje, ai ka thonë ka mundu të selçoj. Kan qenë skandaloze. Veprimi i zotit Haradine ka qenë shumë normal. Haradina është qeveris parti ministër, është. E tash unë nuk e di kush, unë veç po e tregoj, unë i hin hak ndas e thon nuk ka qenë korrekt, ka qenë korrekt. Ama i sigurt me bëni veprim sikur i sigurt i sigurt me shefin. I sigurt jo atje me. Po nuk flasun e hiç. Jo të shkuar pa paralemrim, Matoshi, se kur shko pa paralemrim, me roje këtë vlerësimet konkret. Eta, shka ka ndodhë me këta? Momenti kur AK-ja, do thot, unë jem të regu shumë gjenerës. Këmë thonë, nuk bën me largu AK-ën për atur, përshka kësë është parti opozitare, po nuk i shfrytëzoi një 600 metra katror, përshka kësë na duhet neve dhe kemi fut, e kemi bugjetu, e unë e kam shku me po cëla është gjendja atë në hapsiren, në 2 ose 3 kate që jënë tash më të lira. Duke përfshi edhe katin e podrumit, ku ne synojmë që ta bëjmë arkive në ministrisë. Lajmet ishin aty sikur kishin shkuar ta çlirosh ti nxjerrësh njerëzit aty. O jo, bre, pak të kështu interpretime do. Nuk u kon fokusit tek AK-ja, po smunesh me manalti mu suksesin, me thonë që i sigurova për ministrin 600 metra katror çdo. Edhe ti përderisa on tregon atë gjeneroz me ty. E ti më thuaj që je ministër manipulant, atëherë del pe zyrë. Bonorales ministër ka del pe zyrë, inspektor aty me kry punën, ministër. Po po bie që i ke përzën nga zyra? Po, i kam përzën nga zyra për shkak të jo korrektësisë. Jo, ministër. Shkak jo korrektësisë. Po, jo korrekt, edhe kanë abuzuar me gjenerozitetin tëm edhe dalin tash vetë. Bonorales ministër, këtë fik ka shumë na inspektor me kry punën. Jo, pra se unë nuk më po dëgjoj. Unë mendoj se po po bie se i miri bujqësisë për shkak se i kam ofsë. Berisha po bie se ka dalë tek secili. Jam në filma pak atë. Po. Se tek se cila shtoll. Unë që aty e kom kuptu në esencë edhe në thelbë, cilat janë veprimet që duhet më ndërmarë funksion të sektorit kujtësis. Ministër, ju po pretendoni që ja këni këthy. Ja që këtu është domo nonsensi juj. Sepse ajo paska qene ministrisë dhe i so ka pagu qira. Në shfrytëzim, në shfrytëzim, so, o kone jo një, so kone shfrytëzim. Po në vevë që po pretendë që ja këmë këthy, ajo paska qene veç për unë juja, se kanë pagu qira një. Rikëthim në shfrytëzim.
Dëgjoj, ministri kalon të tërësimin e pronës okay. që konë të mërë. Problemi që ti kalon yes. pohet, ministri. Po, fokus jem nuk u konë AK-ja. AK-ja i në kopë. Kështu t'ingloj, kështu t'ingloj, zotin. Su konë, hi që AK-ja. Zotin Pesi, ju zdanë, ka nabuzon me gjeneralitetin tuaj. Ajo konë një nëzitje emja ndaj sistemi drejtsis për mos veprimin se i ka dikon ofër 8 mujë ose 10 mujë, prej unë e kur e ku marë vendimin për lirimin e pronës, ndërsa instansat e drejtësisë nuk kanë ndërhy, unë e kam dashur me ngacmua ato sistem që doni me dhon zgjidhje këtij problemi, se kam marë mos të pak. Okej, okay, nuhatje, se po shoqë shumë shikues, ne le të ndalemi në çështje konkrete, mos ndërhyjm gjithë me një çështje atim, harxojmë 30 minuta.